Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, ju flas nga studio emisionit Opinioni, i cili sot ka nisur sezonin e tij të 15, është edicioni 15 që nga 31 marsi i vitit 1997, është një sezon i cili do të vijojë me të njëjtën formulë të sezonit kaluar, me të njëjtin përmbajtje në një farë mënyre, fillon të hënë të martë mërkurë në orën 22:30 minuta dhe ditën e njëjtë në atë që konsiderohet debati më i rëndësishëm politik i javës në orën 21, sezoni i 15 sikur se thash, në cilin e gjendemi bashkë fillimisht të përjavshëm dhe pas katër herë në javë, një sezon i cili do të dominohet nga larmia e programeve, sidomos ajo e tematikave të programit, të cilat do të jenë shumë herë më të gjera se ato thjesht dhe strikte politike. Kemi zgjedhur pikërisht një temë tillë për të hapur sezonin e si vjetër, pra sezonin e 15 të emisionit Opinion, një temë e cila duket se i takon atyre që mund konsiderohen enigmat dhe misteret e mëdha të Shqipërisë. I takojnë kryesisht Shqipërisë komuniste, por mund zgjerohet diçka më tepër. Bëhet fjalë për një vepër të madhe, bëhet fjalë për diçka e cila ka qëndruar e fshehur për vite me radhë në brëndësinë e një mali, pranë cilit kalojnë shpesh turist, kalojnë të gjithë ata që duan të shijojnë bukuritë e bregdetit shqiptar të jugut. Bëhet fjalë për një vepër gigande, nga ato që nuk janë të dukshme, siç janë hidrocentralet, por që ka vlejtur sa tre hidrocentralet ndërtuara në vitet e komunizmit, sa të tre hidrocentralet e Kaskadës Drinit të marrës bashku si vleft monetare. Bëhet fjalë për një vepër e cila për një farë mënyre në për aspektin e saj tragjik nuk u shfrytëzua kurrë, sepse pikërisht në momentet kur ajo po përfundonte, pra kur ishte momenti i fundit të përfundimit, regjimi komunist shqiptar ra. Bëhet fjalë pra për një vepër të mbetur atje në brendësinë të malit, thuajse të papar kur nga kamerat e televizioneve, padyshim e papar kur nga sytë e njerëzve, për jashtim të atyre njerëzve të përzgjedhur me shumë rigorozitet, me shumë kujdes që kanë marrë pjesë në ndërtimin e saj. Nuk do tua të hy shifrave, sepse në vijim të emisionit do ndjekim seri shifrash për sa i takon kësaj vepre, do doja në fillim t'ju bëja ditur se ku ndodhet. Nuk kemi mundur, sepse është pamundur ta filmosh gjithën, kemi arritur të bëjmë të animuar, pra t'ju japim të animuar se ku shtrihet kjo vepër, ku gjendet, si është shtrirja e saj në brendësinë të malit. Le të ndjekim këtë material filmik dhe më njëherë do të kthehemi për të vjuar emisionin. Dizajni që ju sa vëndoqit në këtë material të animuar bën fjalë vetëm për linjat, pra për shtrirën lineare të ati që konsiderohet njërë të asaj që konsiderohet njërë prej veprave më të mëdha të viteve të komunizmit Shqipëri. Një vepër që sikur se e thash si pas kalkulimit të specialistëve kushtonte sa të tre hidrocentralet e Kaskadës Drinit të marrë së bashku. U shëndërtuar për 20 vjetë, por përpara së atyrë në brendësinë e saj, një brendësi shumë e panjohur dhe shumë interesante, do doja të flisnim pak për vendodhjen. Bëhet fjalë për një prej gjireve më të famshme të Shqipërisë, padyshim një prej atyre që konsiderohen perlat e turizmit shqiptar. Gjiri i Porto Palermos, një gji i mbrojtur mrekullisht për anijet në lundrim, i dominuar nga një gadishull i vogël, gati në formën e një ishulli, vetëm një rrip i ngushtë tokë e lidh atë me bregun, ku është ndërtuar një ndër kalat më të rëndësishme që ekzistojnë sot në Shqipëri, kalaja e famshme e Porto Palermos, ndërtuar në fillim të shekullit 19 nga Alipash te Pelena, mbi rënojat e një kalaje veneciane, e cila ishte ngritur aty përpara periudhës otomane për
të mbrojtur lëvizjen e anijeve veneciane që ecnin nëpër Adriatik për dalë në Mesdhe, në detin Egje dhe më tutje në detin Mesdhe. Pra bëhet fjalë për një ndërtim të lashtë në një prej vendeve më të mbrojtura të detit bregdetit Shqipërisë, absolutisht dhe aktualisht një prej perlave më të mëdha dhe më të bukura të bregdetit shqiptar. Shumë prej jush që kanë kaluar pushimet e kësaj vere apo verave të shkuara aty kanë arritur të ecin në rrugën përmbi Porto Palermos pa e kuptuar që në thellësi të maleve ose në thellësi të dy kodrave, sesh mal në fakt thellësi të dy kodrave të Porto Palermos fshihet një prej sikurse thash ndërtimeve më gigande të Shqipërisë së epokës komuniste. Por para se të fillojmë me kalkulimin dhe me sqarimin më shumë ndërtimi, le të ndjekim se ku ndodhet gjiri Porto Palermos dhe cila është dominanca gjeografike e tij. Jemi 75 km në jug të Vlorës. Nëse ndalon për gjatë rrugës automobilistike sa po kalon Himarën dhe për parës të të mbërish në Qeparo, e një nga zonat më të rejse se dakon bregdetit shqiptar mund të shikosh me sytë lirë gjirin e Porto Palermos. Sytë kureshtar shpesh kanë bërë pyetjen se çfarë ka pas atij tuneli. Për çfarë ishte ndërtuar? Çfarë do të kalonte aty? Në fakt, vitet shkuara nuk ishte këtë pamje për para se në vitin 1969 fillon të ndërtoj një nga veprat më të mëdha të ideuara nga anë e regjimit komunist, por që nuk u përdor asnjëherë. Vion të mbetet një zonë shumë strategjike, shpesh, objekt interesi të turistëve të ndryshëm, të cilët e kanë të pamundur të afrohen shumë pasi e gjitha kjo sipërfaqe është një zonë ushtarake. Tjetër pikë orientimi e cila shpesh përdoret për të drejtuar drejt këtyre tuneleve është edhe kalaja Porto Palermos, e cila u ndërtua në vitin 1818 nga Ali Pasha Tepelena si dhuratë për një nga gratë e tij, ose të paktën kështu thuhet për Vasiliqin, e ndodhet në një pikë mjaft strategjike në një mjedis pothuajse ishullor. Kjela është monument kulture dhe është në gjendje të miruetur, me gjithatë synimi hynë gjatë i rëfimi, do tjetë brëndësia e tunelit të Porto Palermos. Ky gjiu mendua nga anë e regjimit komunist të ishte një nga strofullat më të heshturat të 4 mjeteve lëndruese, si që ishin siluruesit, por këtu, historia vetëm sa po ka filluar. Në të vërtet, historia fillon në vitin 1969, zyrtarisht, por shumë për para, nëse i referohemi atyre që quhen vlerat mbrojtëse ose vlerat ushtarake të këtij gjiri. Një gjiq, sikur se thash, i ndërtuar fillimisht nga venecianët në formën i fortifikuar fillimisht nga venecianët, më pas nga Ali Pasha Tepelena, i cili ka pritur në kalanë e tij dhe trupat britanike të admiralit Nelson dhe duke shkuar akoma më tutje me fortifikimet italiane të luftës dytë botërore, të cilat ende sot kanë lënë gjurmët në brendsinë e kalas, ku shumë prej tabelave që tregojnë drejtimet e mundshme të lëvizjes janë në gjuhën italiane. Padyshim bëj fjalë për depozita për fortifikime ushtarake fare modeste, pa krahasueshme me ato që filluan të projektohen në Shqipërinë komuniste në fund të viteve 50 me atë që mund të quaj asistenca sovjetike. Sovjetikët ishin të parët të cilët zbuluan ose evidentuan një mbrojtje perfekte dhe të shkëlqyer në portin në gjirin e Porto Palermos, një mbrojtje e cila ishte më e lehtë për të aksesuar se më e lehtë për të lëvizur në drejtim të jugut, krahasuar me mbrojtjen e Pashalimanit, i cili kërkonte një kohë më të gjatë për të lëvizur në drejtim të jugut. Pikrisht për këtë arsye, ose ndoshta edhe për arsye tjera të panjohura, sepse dokumentat e kohës nuk japin shpjegime, dokumentat ushtarake në përgjithësi vijojnë të mbeten mbyllura dhe është e pamundur të bësh interpretimin e tyre. Diku në fund të viteve 50, ushtarakët sovjetik dhe shqiptar vendosën të ndërtojnë në brendësitë Porto Palermos një bazë për akomodimin e nëndetësve dhe katër siluruesve. Bëj fjalë vetëm për një projekt i cili në momentin e prishjes marrëdhënieve shqiptare sovjetike në dhjetor të vitit 1960 dhe me konflikte të viteve 61-62 nuk arriti të merrte asnjë rrugë. Por duket se rimerret sërish në momentin që Shqipëria ndërton raportin e saj politik por dhe ushtarak me Kinën. Pikrisht në mes të viteve 60, specialistët kinez vinë në Porto Palermo dhe marrin detyrën e projektimit të një baze ushtarake, një baze të plot të ndërtuar në thellësi të dy kodrave
të Porto Palermos, një bazë ushtarake e cila do të akomodonte 9 ndecët dhe 4 silurusit. Duket se detyra e projektimit është bërë në Kin dhe në Shqipëri, pra në drejtorinë e Genios, në Ministrinë e Mbrojtjes dhe në Kin, specialistët kanë qenë kinez, materiali ka qenë kinez dhe fillon ndërtimi në vitin 1969. Po çfarë bëhet fjalë, çfarë kanë brëndësi të këtij fortifikimi? Bëhet fjalë për një tunel 980 metra të gjatë, një tunel 980 metra në brëndësi të malit, i cili është 11 metra i lartë dhe 8 deri 11 metra i thellë, 12 metra i gjerë në kushtet aktuale dhe që shoqërohet me disa kilometra tër tuneli në brëndësi dhe që hapet më pas në ndërtime deri në 4 katëshe. Vlera, sipas kalkulimeve të asaj kohe e kësaj vepre, ka kushtuar rreth 418 milion euro të sotme ose dollar të asaj kohe ose e konvertuar me vlerën e sotme sipas një kalkulimi të parafort të kompjuterave që bëhet kalkulimi të parafort që bëhet në internet rreth 1.8 miliard euro, 1.8 miliard euro të investuara nga viti 1969 kur filloi ndërtimi e deri në vitin 1988 kur ai u ndërpre pa përfunduar krejtësisht, megjithëse quaj i përfunduar një punë ku kanë punuar rreth 1000 vet njëkohësisht, natyrisht kushtet e punës kanë qenë ekstreme, pra nuk bëj fjalë për makineri të avancuara, por kryesisht për punë krau që bëj aty, të gjitha shpenzimet, fal, të gjitha elementet që futeshin brendësit tunelit vinin nga Kina, mjafton të tregoj vetëm një detaj, një prej menteshave derës, sipas të dhënave të proces verbalit të mbajtur në bazën ushtarake kushton 75.000 euro të sotme. Pra një prej menteshave e ardhur nga Kina dhe e montuar në vend, vetëm e montuar në Shqipëri. Bëhet fjalë për një punë në të cilën kanë humbur jetën rreth 100 punëtor, 100 ushtar në harkun e 20 viteve, 93 prej tyre janë dokumentuar, por gjithsesi shifrat mbeten kaotike për arsye se jo të gjitha vdekjet në brendësitë tunelit raportoheshin. Një punë që është bërë thjesht krejtësisht nga ushtarët. Po le të ndjekim materialin pasardhës, sepse në vijim sa i do vijojmë të flasim për këtë vepër sikur të dash gigante me vlerën e 3 hidrocentraleve fshehur në brendësitë një mali, e papar kur nga sytë e njerëzve, e papar nga objektivat e kamerave, dhe që për fatin e saj, po e quaj tani tragjik, megjithëse duket për një lloj rastie fatale, nuk u përdor kurrë, megjithëse ishte ngritur si një bazë ushtarake, pra nuk arriti të paktën të funksiononte as disa vjet si bazë. Le të ndjekim materialin filmik pas. Dikur, kjo port nuk rreshte se lëvizuri kanatët e saj. Tani janë rruar deri në mërzi pret shumë pak njerëz. Ndonë se vitet kanë kaluar, shenjat janë ende të qarta të asaj që ka ndodhur për vitet e tëra në këtë hapësirë, e cila u vë në funksion të ndërtimit të tunelit të Porto Palermos. Por në fakt në funksion të tunelit ishte thuajse e gjithë Shqipëria dhe çdo gjë ndodhte thuajse në fshehtësi të plot. Edhe tani në 2011-ën, ata që kalojnë përmes kësaj rruge më së shumti për turizëm, nuk e din tamam se çfarë filloi të ndërtohej aty në vitin 1969. Repartet e ndryshme ishin të ndara dhe gati 1000 persona e kishin populluar këtë gji duke të lënë përshtypjen e një qyteti që sikurse na tregojnë gumzhinte nga zhurma. Shpërthimet për hapjen e tunelit, stërvitjet ushtarake të cilat ishin një ritual çdo 24 orë. Në këtë godinë ndodhej edhe reparti zjarfikseve, të cilat ishin gjithnjë në gatishmëri për të ndërhyrë. Dërsa këtu duken ende automjetet e ndryshme të cilat mbeten relike të një kohe që kishte vendosur të krijonte një matës të veten për kalimin e viteve. Orët e kaluara në këtë zonë ushtarake ngjajnë sikur i përkasin një tjetër realiteti. Kjo godinë ishte fjetore e ushtarëve, por edhe punëtorëve kinez të cilët ishin kontributorë në këtë vepër të mbetur tashmë në arrest deri në momentin kur marrëdhëniet shqiptare kineze u ndërprem. Duhet thënë se ishte një nga fjetorët më të mëdha të reparteve ushtarake. Depot e ushqimeve apo magazina dhe materialeve gjenden të palëvizshme ashtu sikurse edhe këto deviza marksiste-leniniste të kohës. Topa 33 janë ndryshkur, veç ndonjë kurështari që arrin të afrohet, askush nuk i prek më. Nuk luftuan kundër askujt, bën stërvitjet improvizuara kundër armiqve imagjinar. Kjo zonë ushtarake tani në gjirin e saj përveç dy motove detave të cilat janë të ankoruara vazhdimisht aty e që janë në gatishmëri të dalin në çdo moment në det, nuk shfrytëzohet më për asgjë tjetër.
Në hetim të asaj që fshihet në thellësit tunelit, në cilin ende nuk kemi hyrë me kamerat tona, ekipi televizionit Klan i gjendur atje në fund të muajit gusht, ra në kontakt me një personazh, i cili që prej ditëve të para të fillimit të ndërtimit të veprës, kishte punuar si një prej magazinierëve kryesor, njeriu që regjistronte në një libër të veçantë çdo material që hynte së bashku me një kinez, i cili po ashtu në librin e tij regjistronte materialet e plota që hynin çdo moment në bazë. Materialet që vinin nga Kina shkarkoheshin në Durrës, transportoheshin me anije më të vogla në bankinën e Porto Palermos dhe më pas silleshin në afërsitë tunelit ku punoi. Pra, ishte një personazh mjaft interesant që jetonte në Borsh, Lilipula. Lilipula pranoi që të flasi për ekipin e televizionit Klan për herë të parë, mas kaq vjetësh, prej rreth 20 vjetësh ai nuk ka shkelur në tunel, por pranoi me insistimin tonë që pra mas 20 vjetësh të hynte mbrëmësit të tunelit për të shpjeguar se çfarë kishte ndodhur aty në 20 vite të jetës së tij të kaluara në mbrëmësit të tunelit. Le të ndjekim materialin e parë se kush është ky personazh i cili pranoi të rrëfejë historinë e tunelit përtej dokumentave, materiale dokumentare që ne kishim. Pasi arritëm pranë dyerve të tunelit, kureshtja ishte e madhe. Që të binim në kontakt me dikë i cili mund të na tregonte diçka më shumë për atë që kishte ndodhur këtu, gjatë 20 viteve të ndërtimit të kësaj vepre gjigande. Këtij përbindshi prej betoni, por të lënë në mëshirën e fatit, nga vetë regjimi komunist i cili, siç do të mësoni më vonë, nuk e çoi dot as deri në fund marrëzinë e tij të super kushtueshme. Na treguan se në Qeparo, në fshat jetonte Lilipula, një mesobur i cili gjatë kohës së ndërtimit të tunelit ka qenë krye magazinier. Ne vendosim të arrisillim atë edhe njërë në Porto Palermo, ku nuk ishte shkelur qysh nga viti 1992. Emocionohet shumë dhe shikon në detaje shenjat që kalon gërryrja e kohës. Zhytet shpesh në mendime, i largohet shpesher grupit të xhirimit për të futur në skuta që vetëm ai di. Çdo detaj në ndërtimin e tunelit ka kaluar në duart e tij. Jeta e tij, por edhe shumë të tjerëve për 20 vjet, gdhihej dhe ngryshej në këto ambiente. Lili është energjik, nuk e zë vendit derisa të rifutet edhe njëherë në tunel. I kryqëzon mendimet shpesh në mënyrë që të kujtojë çdo gjë. I duket sikur ka jetuar një jetë tjetër. Së pari na tregoi se ata që e dinë se çfarë kanë në brendësitë të malit janë me gishtat e dorës. Na tregon emrat që kishin objekte të ndryshme të repartit të ushtarak dhe plot histori me të cilat jeta në disa raste i gëzon njerëzit e në të tjera i hidhëron. Lilipula do të jetë udhërrëfyes i ynë drejt 900 metrave të tunelit dhe errësirës që e ka pushtuar në dekadat e fundit. Po, cili ishte përpara sa ty mbrëmësit tunelit, cila ishte gjendja e gjirit, cila ishte pjesa e bazës e ndërtuar jashtë tunelit ose ndërtuar fillimisht dhe ç'ndodhte me ato mija e mija metër kub dhe që gërmoheshin dhe që hidheshin jashtë pra në territorin e jashtëm të bazës. Le të ndjekim materialin tjetër filmik për të parë ende pa hyrë në tunel se çfarë ndodhte realisht në bazën detare, në bazën luftarake detare të Porto Palermos, një bazë që duhet thënë që prej shumë viteve, pra që prej viteve të para të regjimit komunist dhe deri në vitin 1994 nuk lejohej kalimi makinave. Rruga e sotme ishte e devijuar, duhet shtoheshin rreth 60 kilometra të tjerë për dal nga Piluri për të arritur Sarandën në rrugën detare sepse nuk duhej që syri i udhëtarëve normal, i udhëtarëve të zakonshëm të shihte atë që po ndodhte në brendësitë të Porto Palermos. Le të ndjekim materialin. Gjiri nuk ka qenë ky që është sot. Uji ka qenë më i tërhequr dhe aty ku tani ka ujë, dikur kishte tokë. Bloqet e betonit janë derdhur pikërisht në këtë hapësirë dhe janë zhvendosur më pas përmes vinçave për të krijuar pjesën e fortifikuar që ndodhet përgjatë gjithë bregut. Edhe kjo pjesa këtu para, po ta shikosh te bankina, është harku i detit dhe merr harku dhe del te këtu. Nën xhade. Do kjo pjesë ka qenë komplete pa punuar, pa ka qenë tokë. E fort shkëm. Rruga e vjetër e cila përdori për kalimin e automjeteve kalonte dikur rrëzmalit, e cila tani është ende e kalueshme për ndonjë vizitor që do të shijojë ndonjë gjitë të bregut, e cila nuk është i populluar. Diku ka bombra ose çashe ëndër të së vogël aty më than, ka qenë rrugë. Dhe vite kalonte këtu rrugë, kalonin makinat e ushtrisë,
shkonin ke bateria e kunajorve, është në bisht, në tam. Kishte dy posbloqe në pjesën e sipërme, një sa po kaloi i marën, e një për parës e tyja në qeparo, duke këthyër në zonën kufitare ku kalimi ishte vetëm e drejt e njerëzët të pajisur me leje. Tani në këtë zonë janë ndërtuar edhe shtëpibanime, ndërsa më herët, edhe disa ndërtesa që ndërtuan për familjarët e efektivëve të cilët do të punonin për ndërtimin e tunelit, u fshehën pas malit, për të qenë të mbrojtura nga ndonjë sulm që nuk pati kurrë. Objektet kishin emrat e tyre të koduar, duke nisur nga objekti 1 e deri tek objekti 10 prim, por të koduara ishin edhe të gjitha materialet që mbërrinin nga deti në Durrës përmes anijeve të nisura nga Kina e kishin si numër serie 43An. Po si e manë mënd, dëshmitari ynë punën për ndërtimin e tunelit, si nisi ajo, cilat ishin emocionet, cila ishte ndarja e punëve në këtë vepër që sikur se thash, ndërtoj me shumë pak njerës, po të nise rrët 1000 veta kam punuar në brëndësit saj, po të krasosh me mija e mija punonjës si punonin për ndërtimin e hidrocentraleve të Kaskadës Veriut. Dhe në vepra e këti tuneli kushton sa 3 hidrocentrale bashkë, pak të nga specialistët që janë marë me ndërtimin e ti. Pra cila ishte puna me shumë pak njerës, krejtësisht në fshehtësi dhe e ruajtur sekret që bëja aty brenda. Le të ndjekim sërish dëshminë e tij. Jemi përpara një prej veprave më gjigande që mund të ketë ndërtuar regjimi komunist, një vepër që ka mbetur për shumë vite ose më saktë nuk u shfrytëzua asnjëherë. Ju zoti Pula keni punuar për shumë vite pranë kësaj vepre në Porto Palermo, në tunelin e Porto Palermos. Riktheheni mës gati 20 vjetësh, po fillimisht do doja ta nisja të bisedën me ju me një përjetim që keni me faktin që riktheheni mës kaq shumë vitesh këtu. Mua personalisht jam shumë entuziazmuar për këtë moment se isha i larguar dhe më bërë përshtypje çdo gjë këtu ka kaluar nga dora ime. Kam qenë magazinier kryesor i kësaj vepre që është bërë. Sa vite mori për të ndërtuar kjo vepër? Ka qenë një kohë kolosale. Mbi 20 vjet. Mbi 20 vjet. Mbi 20 vjet. Sa veta mund të kem punuar? Apo edhe kjo është një numër shumë i madh. Shifrat në vazhdim. Në vazhdim. Po të llogaritësh në një vit 1000 veta vure me punonjës, me ushtarë, me oficera, me civil, qa kishtë... Praktikisht, mund të themi që e gjithë Shqipëria ishte në funksion për të Palermos për kohën që ndërtoj, duhet të themi që... Pa fri. Shumë repartët, industrive të ndryshme punonin për Porto Palermo. Punonin për Porto Palermo. Fabrika e qimendos të Vlorë, antisulfati në Elbasan. Antisulfati ishte që vinin, më thënë, antisulfati ishte kryeshorë në këtë ndërtim. Se punosh në prezencën e ujit. Nuk ka asnjë dyshim që kuriozët që kanë arritur t'i afrohen hyrjes tunelit për mes varkave të vogla ose notaret e kualifikuar nëse dhe qyre e këshu që për një kuriozitet janë afruar atyre do të vërre që pjesa më impozante ti, pa dyshim janë dyert masive prej betoni të veshura me korniza hekuri, dyert të cilat janë prodhuar ose pjesa kryesore të cilave është prodhuar në Kinë dhe kanë ardhur në Shqipëri vetëm për të montuar. Pra kanë ardhur në Porto Palermo, në Durrës dhe në pas në Porto Palermo të gatshme nga Kina. Bëhet fjalë për dyert që do t'i rezistonin çdo lloj shpërtimi, që nga ai i përmasave të artilerisë, pra artilerisë së rënd, edhe deri tek shpërtimi atomik. Bëhet fjalë për dyert të cilat ishin llogaritur që të mos hapeshin nga asnjë lloj, po e quaj armiku, dhe vetëm falë një teknologjie e cila do t'i lejon të t'i hapte për ata që i përdornin, pra për posedusit e tunelit. Letë ndjekim pak historinë se si u ndërtuan këtë dyert, po e kemi ndërtuar këtë emision duke ecur nga jashtë, pra nga periferia e tunelit, për t'hyrë në brëndësi ti. Nuk kemi hyrë ende në brëndësi, letë shojmë objektin e parë që na futë brënda tyre, objektin më impozant të kësaj vepre që janë dyert. Letë shojmë. Dyert e tunelit në të dy anët e tij kanë një trashësi të madhe.
Forca goditëse që ato mund të përballojnë është e arzakonshme. Ata që kishtë në dorë hapin dhe mbyllin e këture dyerve ishën shumë të përgatitur dhe qdo revizje duhe që të raportoj më herët dhe në Tiranën në zyrtare. Revizje e tyre merte disa minuta kohë dhe në hapin e plot. Pjesa jugore është ajo e cila është bërë me kalimin e viteve edhe me dukshme përshkak se gjëndet ma afë rrugës automobilistike. Nëse kjo port ka mbetur në pjesën e poshtë me hapur, pjesa veriore është kritësisht e mbyllur madje më shumë se e mbyllur mund quhet e bllokuar për shkak të prurjeve të detit. Menteshat kanë ardhur të gatshme nga Kina. Montimi i tyre ka qenë shumë i vështirë derisa ato të shkonin në vendin e tyre. Duken madje edhe shenjat e grasos. Portat hapeshin nga jashtë dhe ingranazhin që i vinte në lëvizje do ta mësoni më vonë. Marrëdhëniet me Kinën në fakt ndihmuan që edhe një pjesë ndihmës t'i jepej nga kinezët apo jo. Ta nisim me një shpjegim për atë që edhe ata që janë duke na ndjekur në këtë moment e do shikojnë në ekran. Kjo që shikoni në dorë dhe shikues është porta kryesore e tunelit të Porto Palermos apo jo. A është padyshim nga portat më të mëdha që kemi parë tuneleve në të gjithë Shqipërinë, por mbas edhe më gjerë se kaq, mbas edhe në Ballkan apo jo. Është një nga veprat më të mëdha në Ballkan. Menteshat kanë ardhur të gatshme nga Kina? Po. Portat, si që janë, pa betonin, kanë ardhur nga Kina. Të ndërturura me hekur 8.20-22. Dhe janë betonuar këtu në këtë fushë më tonë. Po. Gjithashtu edhe menteshat kanë ardhur veç. Spinotat kanë qenë të... Dhe më thëmë mentesha kryesore, që duket ati, ka qenë e montuar në këtë zgarën që është betonuar. Dhe menteshat kanë qenë më njanë. Sa është trashtësia e derë e këse portës? Është gati... Kjo është... Tek kulmi këtu është rrëth 1.80 ose 2 metra mund të jetë në saktë. Veç portës ka pasur dhe një portë të dytë në Nujore që shkonte dhe mbylle... Porta në Nujore. Po. Edhe kjo ka ardhë me zgarë komplet nga Kina dhe është betonuar këtu. Në kuptoj. Pra, veç portës, hyrja mbyllej tërsisht, si thuash, hermetikisht. Hermetikisht. Dhe shkonte dhe përfundonte... Po të shikoni ati, a i gjepi që flinte plotësisht porta e në nushme. Ati flinte porta. Në dhe nuk ishte shkencë në botë që ta mëqante, ta shtyte, ta të rikë dhe ishte... Pra një port 2 metra e trash, 2 metra betoni trash, vendosur një kas hekuri që kisha ardhur nga Kina, e gjitha edhe me strukturën e hekurit, vetëm për të derdhur betoni special, e cila hapte derën hyrëse tunelit. Derë hyrëse e cila përfundonte, ose tunelit cili përfundonte 980 metra më tutje në një dalje tjetër, një dalje shumë më të ngushtë se sa porta hyrëse, një dalje që zotat ndiqnin pas nuk u përdor kur për arsye të projektimit të gabuar. Pra u projektuar një drejtim nga kishte e det dhe ishte shumë e vështirë që anijet të dilnin në atë drejtim. Bëj fjalë për një vepër, pra për një çarje mali rreth 11 metra të lartë, 12 metra të gjerë dhe 8 deri 11 metra të thellë, në thellësi, pra thellimi i ujit. Një gjë mjaft interesante për strukturën e cilës flet, pra për strukturën e tunelit, flet kronika në vijim. Po brënda si funksionon tuneli? Ndo futem dhe të shojnë, por me që jemi këtu, na jepë një përshkrim të shkurëtër të... Sa i gjatë është tuneli? Për ata që nuk e di. Rrëthë... 900 metra. 900 metra tunel. Dhe gjatësia, dhe gjërësia e tunelit? Gjërësia është 12 metra. 12 metra. 12 metra. Por duhet... Qusht, lartë me betonet është 18. Në duket, nuk e ma mendësat, por... Qusht 8, dhe poshë thellësia është 8 metra. Thellësia është 8 metra, ha? 8 metra. Ndërkohë... Duhet tishte... Por nuk u arrit, tama. Nuk u arrit 7. U arrit, u mbush, u arrit 7. U arrit thellësia, faktikisht. Po. Në vështirësi u pastrua, u arrit thellësia. Sa u shfrytëzua, në fakt, e gjithë kjo vepër gjigande? Fillimisht kjo, u mendua që do hyni në ndecët tu, apo jo, nuk ishte tama për ta? Ja, nuk ishte as logaritës për në ndecët. Ishte për... Vetëm për 4 silurus. Për 4 silurusit. Dhe më thëmë për silurat. Për silurat, po. E, ndaj dhe ato u kryon, tu ka matan ka ato, i thamë, janë depote silurave. Po. Edhe rimonte, gjëra, oficina ati në mes. Po, funksionojnë në të vërtetë si oficinë e tjilë? Riparoheshin?
Asnjë moment. Asnjë moment. Kjo është rëndësishme. Asnjë moment nuk funksionoi. Ato përgatitjet të vendet e tjera bazat u realizuan, po nuk funksionuan. Nuk arritëm që të futesh një silur dhe të bësh rimont apo... Po ndërkohë gjithë materialet vinin, se tu ashtë, ishte nga dishmërit plot, materialet vinin nga Kina, depot ishte në mbushura... Po, më brapa pasaj kishte pengesa, nuk erdhen të gjitha. Kote, nuk erdhen të gjitha që duheshin. Po çfarë fshihet në brendësitë veprës e cila u ndërtua për të mbrojtur nga armiqtë e jashtëm dhe nuk u përdor kurrë për destinacionin që ishte caktuar? Cila është struktura e saj? Çfarë fshihet pra brenda kësaj vepre që sikur se thash në momentin që u mbarua, u kuptua që nuk do të përdorej më kurrë, megjithëse vlefta e saj ishte shumë e madhe për Shqipërinë e asaj kohe, por ndoshta edhe për shtete shumë të zhvilluara se Shqipëria. Le të ndjekim kronikën vijim të gazetarit Drini Zeqo. Dikur, kjo port nuk rreshte se lëvizuri kanatët e saj. Tani janë rruar deri në mërzi pret shumë pak njerëz. Ndonë se vitet kanë kaluar, shenjat janë ende të qarta të asaj që ka ndodhur për vitet e tëra në këtë hapësirë, e cila vu në funksion të ndërtimit të tunelit të Porto Palermos. Por në fakt në funksion të tunelit ishte thuajse e gjithë Shqipëria dhe çdo gjë ndodhte thuajse në fshehtësi të plot. Edhe tani në 2011-ën, ata që kalojnë përmes kësaj rruge më së shumti për turizëm, nuk e din tamam se çfarë filloi të ndërtohej aty në vitin 1969. Repartet e ndryshme ishin të ndara dhe gati 1000 persona e kishin populluar këtë gjit duke të lënë përshtypjen e një qyteti që sikurse na tregojnë gumzhinte nga zhurma. Shpërthimet për hapjen e tunelit, stërvitet ushtarake të cilat ishin një ritual çdo 24 orë. Në këtë godin, ndodhej edhe reparti i zjarfikseve, të cilat ishin gjithnjë në gatishmëri për të ndërhyrë. Ndërsa këtu duken ende automjete të ndryshme të cilat mbeten relike të një kohe që kishte vendosur të krijonte një matës të vetin për kalimin e viteve. Orët e kaluara në këtë zonë ushtarake ngjajnë sikur i përkasin një tjetër realiteti. Kjo godin ishte fjetore e ushtarve, por edhe punëtorëve kinezë të cilët ishin kontributorë në këtë vepër të mbetur tashmë në arrest deri në momentin kur marrëdhëniet shqiptare kineze u ndërprerën. Duhet thënë se ishte një nga fjetorët më të mëdha të reparteve ushtarake. Depot e ushqimeve apo magazinat dhe materialeve gjenden të palëvizshme ashtu sikurse edhe këto deviza marksiste-leniniste të kohës. Topa 33 janë ndryshkur, veç ndonjë kurështari që arrin të afrohet, askush nuk i prek më. Nuk luftuan kundër askujt, bën stërvitjet improvizuara kundër armiqve imagjinar. Kjo zonë ushtarake tani në gjirin e saj përveç dy motove ditave të cilat janë të ankoruara vazhdimisht aty e që janë në gatishmëri të dalin në çdo moment në det, nuk shfrytëzohet më për asgjë tjetër. Në fakt, kronika që sa po u dhash ripërsëritja e njërës prej kronikave që transmetuan fillim të emisionit, jo kronika që unë anunçova ishte një defekt, një gabim i yni, le të ndjekim tani kronikën që anunçova atë që ndodhet ose atë që kanë brëndësit tunelit, le të ndjekim. Po brenda si funksionon tuneli? Ne do futemi dhe ta shohim, por me që jemi këtu, na jepni një përshkrim të shkurtër të sa i gjatë është tuneli? Për ata që nuk e di. Rreth 900 metra. 900 metra tunel. Dhe gjatësia, dhe gjerësia e tunelit? Gjerësia është 12 metra. 12 metra. 12 metra. Por duhet të... Qusht, lart me betonet është 18. Më duket. Tuneli nuk është krejtësisht i zbrazët. Te ky në brëndësi të ditë dalin në përkthina, pajisje të cilat qëndrojnë në heshtje të plot, në shoqërinë e lagështisë dhe të ndryshkut që po i gërryen pa mëshirë. Shumë pajisje janë çmontuar për t'u nxjerrë me pjesë jashtë. Disa të tjera i kanë çmontuar ajsa kanë ditur dhe më pas i kanë lënë aty. Madhësia e tyre i bën ato të pamundura të lëvizen pa mjete të caktuara. Linjat elektrike të ardhura nga Kina janë ato që i kanë rezistuar shkatrimet nga lagështira, të cilat duken ende funksionale, ndonse tuneli është në errësirë të plot.
Veshjet plastike nëpër muret e sipërme, me sa duket, kanë qenë një mision i pamundur për të zhdukur prej aty, të paarritshme, për shkak të lartësisë që ka edhe tuneli. Në zonat të ndryshme duken mbetje të punëve që kryeshin në brendësitë e tij, duken dollapet e atyre punëtorëve që punuan aty. Ata që nuk e kanë braktisur asnjëherë këtë ambient dhe që po e popullojnë dita ditës, janë lakuriqet e natës, të cilët ditën kur ne vizituam tunelin, u ndjen të shqetësuar. Në fakt, ndriçimi ishte problemi kryesor në brendësitë të këtij tuneli, është grabitur në vitin 1997 gjatë ngjarjeve të marsit vitit 1997 dhe me gjithë kamerat tona dhe dëshirën për të filmuar pothuajse çdo cep të ishte e pamundur për arsye të errësirës. Por edhe një pamundësi tjetër e cila që prej vitit 1997 nuk mundson më hapjen e portave qendrore të tunelit. Portat, të cilat sikurse u tha janë hapur për rreth 8-9 vjet nga viti 1988-89 deri në vitin 1997 vetëm për prova, pra janë hapur vetëm disa herë dhe më pas nuk janë përdorur kur. Le të ndjekim materialin filmik që dëshmon për atë që e quajtën portat, pamundësia e hapjes portave dhe ndriçimit brenda tunelit. Janë pamje pra siç shihni këto, janë vetëm pamjet e brendshme të tunelit qendror, pra atë tuneli që lidh hyrjen e brendshme të gjiut me daljen në pjesën e jashtme të gjirit, një largësi prej 980 metrash. Le ta ndjekim. Ndërkohë tani, për ata që po na shohin, duhet t'ju kujtojmë që jemi duke regjistruar me element ndriçues ekstra, sepse ndriçimi nuk është më pas. Nuk kam ndryshim. Në kohën kur është bërë tuneli, ishte ndriçuar i gjithë. Sa tunele të tilla ka, si kish po kalon? Do të ketë shumë që lidh. Ka, gjepa lidh se sa duhet. Për shembull, këtu në këtë moment nuk kalojnë uji, nafta. Për dhe nafta. To ishte gjitha kapaqe të lëvizme. Kapaqe të lëvizme të gjitha. Po në mur ka pasur. Këtu ka pasur kablot elektrik. Edhe çosat. Që në këtë moment këto janë bërë, sikur si janë katërdisur nga. Në fakt ka ca shenjë ndaj çosësh. Kjo më duket se është një shenjë për të llambë të vjetër. Për llambë, ndaj çosësh, ndaj çosësh. Kjo është pjesa e brendshme e portave, portave të mbiushme. Po. Që këto e kanë komandën nga Arganello atje. Dhe kanë lidhje të gjitha janë me sistem. Ajo kabllë trash komandon ato dy akset që janë lartë. Për hapje dhe për mbyllje. Ato janë hidraulike. Që i hapë dhe i mbyllë nga lartë. Sa kohë hapesh e porta? Për sa minuta? Apo, minuta hapesh porta, nuk është problem, e elektrike. Porta hapesh nga brënda normalisht? Ajo është ganxha që mbyllësh porta. Po të shikoni atë gazën në formë S-i atje. Ajo futesh ke grepe dhe mbyllesh, si poshtë dhe lartë, e ka dhe lartë, po. Mbyllesh ajo dhe... Nuk kishte më gjallë në botë që të hapesh. Po si hapeshin portat në New York, sepse bëhet fjalë vetëm për portën e sipërme, ndërkohë ekzistonte një portë tjetër e nënueshme, e cila nuk lejonte futjen e po quaj mjeteve lundruese në New York që mund të depërtonin në brendësi të tunelit. Një portë tjetër e cila harmonizoi me portën e sipërme për të pra komandoi së bashku me në mënyrë të pavarur për hapje dhe mbyllje së bashku me portën e sipërme për të shtuar elementet e sigurisë së tunelit. Një tunel i ndërtuar me një trashësi çimentoje prej disa metrash, dhe njerëz prej dhe një betoni krejtësisht special. Le ta ndjekim materialin. Edhe një pyetje kam, zotë Pula. Për para, kjo përdore si hyrje, apo do të shfrytëzojmë ne tani? Jo, do të shfrytëzojmë neve. Kalonu në hyrja kryesore ka qenë atje. Po. Ose do kaloje ka objekti tjetër më tharë. Po, kjo për qarë shërbenda, apo ka qenë portë? Kjo ishe për riparimin e Arganellove, për shërbime të ndryshme. Mirë, futemi dhe shojmë për ndës të shërbë. Këto portat kanë qenë të mbillura. Kanë qenë me dyrë këshu metalike, besë, në këshu? Po, po, të mbillura.
Tani jemi direkt në pjesën e brendshme. Sa po jemi futur, kemi marrë djathtas. Çfarë ndodhet tu? Këtu është komanda e portës së nënushme. Me atë arganelur që shikoni e të fuqishme. Komandohet, do më thëmë, ka me panel elektrik. Ka komandën e vetë me frena, me të gjitha është një paisje. Kjo është baza e saja këtu. Aty ka kontrapeshat. Dhe bën rëshqitjen. Po të shikoni me vëmëndje, ka 4 rullat, 2 ndër 2 këteja. Dhe bën rëshqitjen e portës, sistematika gjithë sa mështetet plotësisht në kraun e kundër tunelit. Jam kurios, bëheshin prova regullisht për hapjen e portave? Kishte në 24 orë, do bëheshin prova se zbën. Çdo 24 orë? Po. Shkallët po, shkallët të çonin për në një pjesë i riparuar? Këto janë për rimon, për grasatim, për... E kuptoj. Çdo gjë. Ka pasur një bazë qendrore ku komandoheshin këto, apo këtu kishte njerëz që rinin gjithmonë? Po. Kishte një person, merresh me ato punë. Që ishte se tushë specializuar për atë gjë. Mirë, themi vazhdojmë atëherë të sesat. Se më mbrapa ngelën Millur, dhe në moment që ishim neve, kishte kujdes vetëm për graso dhe do lëvishte njëri një herë në javë, një herë në 10 ditë, se u shkel më sa ndaj, kishte më norma. Futet në lujë, siç është drejt, komandohet. Po. Dhe futet në lujë, ja gjithë kjo pjesë. Kurse kjo pjesë tu ngelet jashtë. E kuptoj. Ngelet në balkon. Dhe në maja futet ke ai xhepi që të thashë. Ai xhepi që, do të thonë, ne jemi tani sipër portës. Ne jemi sipër portës në Nujore. E kuptoj. Kjo nuk futet në lujë kjo pjesë. Futet gjithë këtu. Edhe këto mendeshat kanë ardhur nga Kina të gjitha. Gjithë nga Kina. Lëvizja këtyre funksiononte sipas rrotave të trenit më shumë. Bravo. Bravo. Është një kushkë ajo, ja ku ka këtu. Po. Ka duhet të ketë 6 ose 8 të tilla. Edhe ja ku kashinat e mdhaja poshtë në përshina, e cëte ja. Ato ishin të mushura me graso. Me graso të oshin. Komplet me graso të oshin. Është një pesh, nuk e di se çfarë peshe ka qenë, po pesh shumë fantastike, që komandosh me anën e saj organeve. Qa fuqie ka kjo porta mbi cilën ne jemi në New York? Qa mund mbronte, do më thënë, edhe ndonjë, edhe goditje me... Po, edhe val, goditë sa mund të themi, mund, që po të rastit, kjo është rrëth 2 metra. Po, gati 2 metra, po. 2 metra dhe dërgur beton. Mirë, futemi të pjesa brënda të tunelit. Në fakt, një nga diskutimet ose ato që mund të quheshin legjendat e hapura është fakti që ky tunel ishte ndërtuar për të futur brenda nëndecet. Katër nëndecet që i takonin flotës luftarake detare shqiptare në vitet e komunizmit, mbetur nga ndarja e 12 nëndecëve që dispononte flota e përbashkët ose baza e përbashkët shqiptaro-sovjetike në Pasha Liman. Në të vërtetë, projekti par ishte pikërisht për nëndecët, por ai nuk u zbatua kur. Nuk arriti, pra nuk arriti të ndërtoj për nëndecët dhe u bës një bazë për strehimin dhe riparimin e 4 siluruzve. Le të ndjekim dëshmin e të njëjtit person lidhur me atë se pse nuk u ndërtua për nëndecët dhe pse u modifikua që nëndecët mos hynin aty. Se gjithë kjo gjatësi e tunelit, apo... Gjatësi e tunelit ishte që ishte logaritur që do hinte këtu, në rast lufte mund blokohesh Girka këtu, dhe do dilte në kramar i armiku, do dilte nga mrapa. Vetëm sigurat, jo në ndecje. Në ndecje do ishte dislokuar këtu në bazë. Në fakt, të silurat që erdhen nga bazat tjera? Nga Pasha Limani. Nga Pasha Limani, kërësisht. Tuneli është 900 metra i gjatë.
është gati 18 metra i lartë dhe 12 metra i gjerë. Gjerësia e tunelit është një nga faktorët që i ndryshoi disiplinat e asaj për të cilën u krijua. Pretendohej se aty do të kalonin edhe nëndecet për të dalë më pas në det të hapur, por më pas u bë kalueshëm vetëm për siluruesit. Ishin 4 të tillë, të cilët u zhvendosën në këtë bazë. Ajo që u portretizua aq shumë përmes filmave dhe dokumentarëve të kohës, u strehua për një kohë të gjatë pikërisht këtu pasi mbriti nga Pasha Limani. Brendësia e tunelit të jepte mundësinë fshehjes së tyre, ashtu sikurse edhe të riparimit. Remonti ishte i mundur edhe për pjesë të caktuara të nëndecëve që Shqipëria e dispononte. Edhe karikimi i predhave të siluruesve bëhej në brendësitë të tunelit. Po sa i vështirë ka qenë ndërtimi një vepre të tillë për një tuneli prej 980 metrash gjatë, 18 metra të lartë, 11 metra të thellë, 12 metra i gjerë, pa llogaritur disa kilometra të tjerë tunel anësor, si dhe një oficinë dhe ambiente të tjera ndihmëse me një lartësi prej 4 katësh, 4 kate në brendësi të malit, nëse quhet kështu, ose të kodrës Pasha të Porto Palermos. Le të ndjekim materialin filmik i cili dëshmon se sa mund dhe sa punë është dashur pa llogaritur këtu shpenzimet për të ndërtuar një vepër të tillë, që sikurse thash, në një mënyrë gati-gati fatale nuk u përdor kurrë. Sa e vështirë ka qenë fakt që të punoje, sa i rrezikuar ishe? Shumë, shumë vështirë dhe shumë i rrezikuar ishe në çdo moment të jetës. Kishte vështirësia të mëdha. Në atë kohë kishe shumë vështirësia. Në këtë kohë mund të kishe lehtësira për kohën që flasëm sot. Në atë kohë kishe vështirësia në çdo drejtim. Ndaç të sigurimit të jetës, ndaç të, do të thonë, të ishe në lartësira, në prezencë të ujit, në prezencë të vingjit, mund të kputesh kabua, kishe shumë probleme. Ndërkohë, sa e vështirë ishte për ta hapur, për të filluar punimet për këtë pjesë? Do më thënë, si nisën punimet? Inxhinierat tanë e vunë vetën në veprim, inxhinierat e Zotët. Dhe vranë mënden se si do bëhesh kjo. Dhe ashtu bë. Ndaq me hapjen në ujë, ndaç me ujë. Cila ishte metoda kryesore? Çfarë u përdor? Dinamit me apo? Metoda kryesore ishte shpimi fillimisht. Shpimi, po. Në çdo gjysmë metra, në çdo 1 metër, shpohesh 8 metra sa ishte plani për të shpuar dhe bëheshin plase, futeshin tubot dhe mbusheshin me dinamit, bëheshin plaset. Domethënë thërmohesh ajo pjesë. Depot e dinamitit kanë qenë sipër në lart objektit. Lart objektit. 1 metër në vijë ajrore. Ndërkohë, si pastrohej kanali? Ishte vështirë për të pastruar? Kishte vështirësi, punohesh me kova, me arganello. Vihesh një aks midis tunelit, tutje tu, edhe në bazë të atij aksi komandohesh ajo kova me komandë në kraun tjetër, të rikesh pastrohesh, masi ishte hapë, pastrohesh kjo komplet. Numri i atyre që humbën jetën në ndërtimin e kësaj vepre, po që i ushtarake për padyshim një vepër shumë e madhe dhe kushtueshme e asaj kohe, mbetet disi enigmatik. Na raportojnë 93 të vdekur sipas dokumentave lokale, por ndërkohë versionet janë nga më të ndryshmet. Bëhet fjalë nga një numër më i vogël deri në një numër prej mbi 100 vetësh, cilët kanë humbur jetën gjatë punimeve prej 19-20 vjetësh në brendësitë kësaj vepre. Le të ndjekim materialin filmik aq sa kemi mundur ne të hetojmë për ata që kanë humbur jetën, pra në një ndërtim, duket një ndërtim krejtësisht artizanal në një këndë vështrim për arsye të mjeteve që janë përdorur, pra kanë qenë shumë të limituara, qoftë për arsye të kohës kur është zhvilluar, qoftë për arsye të sekretit ushtarak, nuk janë lejuar ty në mjete shumë të sofistikuara, por edhe të numrit jo shumë të madh punonjësve për arsye po ashtu të sekretit. Le të ndjekim të material filmik. Në thellësitë e tunelit e kupton dëshpërimin dhe mërzinë që kaplonte ushtarët dhe të gjithë ata që kanë punuar për vite të tëra. Duket sikur shenjat e tyre janë ende të pranishme. Nganjëherë duket sikur një ditë më parë ata ende kanë punuar aty. Inicialet e tyre nëpër muret e betonit, por gjatë gjithë errësirës, na shfaqen si shoqërues për gjatë këtij rrugtimi. Ushtar nga Korça si ky me inicialet AL apo LZ nga Shkodra,
ushtari i Kape nga fshati Treni Korshës, Prel Popa nga Shkodra e shumë të tjerë. Madje në disa raste tornitorët kishin markuar edhe kthinën e tyre të punës, si ky tornitor që quhej Arben. Herëherë mbi emrat e tyre është hedhur një dorë gëlqere, por hijet mbeten aty, siç mbetet ky tunel në kujtesën e atyre që kaluan një pjesë të jetës së tyre në brendësitë e tij. Por ndërtimi i tunelit fatkeqësisht ishte një sipërmarrje me të cilën punëtorët shqiptar nuk kishin mësuar. Format e punës që përdorën gjatë shpërthimeve apo transporti pjesëve të ndryshme mekanike i morën jetën shumë ushtarëve. Disa prej tyre edhe u mbytën. Puna në dimër ishte një ferr i vërtet, duke llogaritur faktin se punoi ditë dhe natë. Raportimet për humbjen e disa jetëve gjatë çdo viti ishin një ritual me të cilin ata ishin mësuar dhe me keqardhje të madhe na tregon Lili Pula e pranonin. Në një vit vdisnin mesatarisht 3 vetë. Por gjatë gjithë kohës që u ndërtua tuneli, pati shumë vdekje, duke mos llogaritur këtu edhe disa raste ushtarësh, të cilët humbën jetën mes sherrësh banale. Tuneli qendror prej afro 1 km është vetëm njëri prej elementëve të kësaj vepre, i cili shoqërohet në dy anët prej shumë tunelesh të tjerësh, tunele prej një gjatësi që në total prej disa kilometrash, si dhe prej ambienteve të brendshme të punës, ku më kryesor janë mbetet oficina e riparimit katër silurozëve, një godinë 3 dhe 4 katëshe në brendësi të malit. Përpara se të shkojmë në vështrimin e këtyre detajeve shumë interesante të kësaj vepre gjigande, le të kalojmë spotet publicitare dhe rikthehemi sërish për transmetim në transmetim të drejtë për drejtë pas pak minutash. Jemi këtyre sërish në transmitim të drejt për drejt në këtë emision dosjet fiksuar të fokusuar tek një nga veprat më të mëdha të ndërtuar në vitet e komunizmit, një vepre pa njohur ose një ndërtim i pa njohur, bëhet fjalë për tunelin e Porto Palermos, i cili është padyshim vepra më e rëndësishme ndërtuar në atë që quaj industria, në atë që quaj fusha e mbrojtjes, me vleftën e tre hidrocentraleve të kaskadës Drinit ndërtuar në atë kohë, një vepër që ka kushtuar rreth 420 milion euro pak a shumë të asaj kohe, ose 1.3 miliard euro të kalkuluara të kohës sot, me i vepër që është ndërtuar për 20 vite rresht me një gjatësi prej 1 kilometri vetëm në linjën e saj qendrore, disa kilometra në xhepat anësor, pa përfshirë ambientet e brendshme të punës, si shkojnë deri në 3-4 metra në thellësi të malit, një trashësi prej disa metrash betoni që lidh malin me tunelin e brendshëm. Tunel i thelluar 8 deri 11 metra në vende të caktuara për të lejuar hyrjen e anijeve dhe lëvizjen e tyre normale nga hyrja në drejtim të daljes që ishte në anën tjetër për tej të malit. Le të ndjekim tani çka në brendësi, pra cilat janë tunelet anësore të tunelit qendror së bashku me ambientet e oficinës. Janë dy kronikat ngjitur me njëra tjetrën pa anoncimin tim. Le të ndjekim. Kemi bërë gati, sa metra kemi bërë? Gati 100 metra. Edhe jemi në një pjesë që fillojnë këto kthinat e para në tunelë. Daljet, xhepa i quhet. Mund të hyesh nga jashtë? Do të thonë, hyesh nga jashtë dhe hyesh edhe nga brenda. Dhe brenda ka oficinë për silurat, oficinë për armatim të ndryshme, oficinë për silurmajcin që është pak më tutje. Më thonë, kishte komunikim të brendshëm. Sa hapsirë kishte oficina brenda, sa e madhe ishte? Po, sa një dhomë normal, po më e madhe, sa një dhomë 6x4 i kemi në tani, po kishe... E kuptoj, po kjo pjesa këte nga të qonte, kjo tunel tjetër? Kjo është një... Më duke se del ke ajo dhomë e baterive, nuk e di se kam, nuk e maj mëndë. Mund të provojmë të ecim dhe sa na lejon edhe largështia ambasa apo kushtet? Një vepër e jashtëzakonshme, do të thonë që të habit me madhësinë e saj, po edhe me kohën që mori për të ndërtuar. Po, kohën edhe njerëzit 20 vjetë që u angazhuan. Që u angazhuan, do të thonë një lek i paparë, që a mund të thuash. Mund të themi që i gjithë mali është i betonizuar. Betonizuar,
mund të themi pa frikë që një guvë këtu po? Mund të ketë thënë një gjysë anije beton. Një guvë që të blokosh guva, qëllimi që të blokosh atë në atë, në ranë beton të fatar. Fillimisht u bë yre kryesore, besoj, pastaj u bën këto tunele dansore apo jo? Do i njëkohësisht kanë ecur. Njëkohësisht kanë ecur. Ato njëkohësisht, më thonë ai filluan të bëheshin betonet. Në selektiv unë. Mos më thoni që tuneli ka dhe një katë të dytë. Po, ashtu vetë. Kjo ka qenë një dhomë për në një rimonti, ata shohin. A, erdhëm ke motorat. Këta janë motorat gjerman, të baterive, që thëmë. A i kuptojnë. A hitë këtu ju? Nuk hitë. Këta erdhën nga Gjermania? Po. Dhe shiko qa i kanë bërë. Filmimi në brëndësit të tunelit është një mision jo i let, jo vetëm për shkak të errësirës totale, por edhe të lagështirës që e kishte pushtuar. Për të kaluar nga njëra anë në tjetrën, në brëndësi të tunelit mund të përdorje vetëm këto urë, e cila në pjesën e saj të brëndshme ishte me trasat kalbura, dhe elet ansore ishin vetëm ato që mund të mbanin peshën. Trasat janë të kalbura. Kjo urë ishte e lëvizshme gjatë gjithë gjatësisë të tunelit, ndërsa po e lëvizshme ishte edhe ky vinç, i cili ngrinte pajisjet e caktuara gjatë remonteve të siluruesve. Oficina është godina më mbreslënse. Ajo është gati në mes të tunelit dhe ndodhet në anën e 8 majt, nga hyrja e Porto Palermos. Oficina është tre katëshe dhe këte tregon edhe kjo hapësire cila shërbente si ashensor për të transportuar shumë pajisje mekanike. Në ashensor, flasëm ashensor së oficina i vogël, të ngjitur pajisje gjëra. Ndrysh ku është thuaj si pranishëm kudo, përveç zonave të betonuara. Për të mos marrë lagështirë, si zhvesh dhe plasmasi. Dhe përsëri ka hirë lagështira. Shikoj, është beton tjetër, nuk është i dherë. E kupton? Është i kryuar jashtë. I kryuar dhe i montuar. I montuar, po, në shikon. Për të eliminuar lagështirën. Godina oficinës është një ndërtesë aq e madhe sa harron që je në mes të malit, kur shikon edhe dritaret apo shkallët të cilat nuk mungonin në të katra anët e saj. Thellësia e ujit në tunel ishte po e njëjta si në kohën kur ndërtua. Gati 8 metra. Po ku kalon të rruga e vjetër, po dalim tashmë nga tuneli për të ardhë sërish në periferinë asaj që quaj baza luftarake detare e Porto Palermos, një bazë, si kurse thashe, e cila qëndron dhe krejtësisht e mbyllur, jashtë syrit kurios të njerëzve që kalonin, po jashtë edhe atyre që do të kalonin atyre asisht, do shta pa e këthyër kokën për të parë bazën luftarake. Rruga devijoj disa 10 kilometra më shumë kalon të mbyllur në rrugë, në adhe që quaj rruga e pilurit e fshatit pilur në majtë një mali, që asë një sy kurios të mund të mos shite ndërtimet që përbëshin dhe fortifikimet që përbëshin Porto Palermo. Lëndjekim se ku bje rruga, emision në materialin e parë dhe në pasi materialin dytë të bashkuar me të parin, i cili të regon se ku ndodhishin depozitat e karburanteve. Depozitat e karburanteve cilat e vendosur nën kalan e Porto Palermos, nën kalan e Alipashës në Porto Palermo, dhe shërbenin për të furnizuar 4 silurusit dhe anijet e transportit që vinin për cilë materiale aty. Për gjatë pjesës malore ka disa hyrje dalje të tunelit, apo jo? Ne përdorëm këtë hyrje në ansore, po ka dhe hyrje tjera? Apo kanë shërbyrë më shumë për ajrim? Po, jo, ka hyrje tjera, është hyrja objektit 2, që shërbyrë në atë që thamë që janë vesh me plasmasin e lushnjës, ato pjesët e tunelit dhe bëheshin në rimonte, do bëheshin në rimonte në të ndryshme, dhe delë, atje ku ju thash shpar në brëndan tunel kresor. Në mes, gati në mes tunelit. Në mes tunelit.
Ndërkohë, kjo rrugë që është bërë tani kështu si rrugë kalimtarësh, po. Ka qenë shfrytzuar përpara? Është shfrytzuar. Ka qenë shumë shfrytzuar. Edhe për neve, domethënë për gjenjon që transportonin bazat e ndryshme, dilin, janë hedhur më tan bazat po të shikosh shumë, edhe kalonin në objektin tjetër në veri që quhonim neve. Porta e Veriut. Tjetë, porta, në portën e Veriut. Ati është punuar shumë dhe andaj është hedhë bazë, më sëndaj nga Porta Veriut është hedhë bazë, po të shikosh anës gjades, shumë bazë. Si transportoheshin bloqet e betonit, se e vështirë që janë vendosur shumë bloqet e betonit? Po, bloqet e betonit prodhoheshin komplet të jashtë në vëndet të drejta, gjera ti matan ku ka qenë komanda, dhe transportoheshin me makina, me vinxha, me... Sileshin këtu këtu, qoheshin më sëndaj me... që montoheshin, qoheshin me... A isje të ndryshme me... Jam kurios, në hapin e tunelit u punua vetëm nga kjo anë, derisa u arrit në anën tjetër, apo punua dhe ande? Apo... Je, u punua këndeja, gjerë në mes, më sada i filloj dhe qandeja punua. Dhe qandeja, dhe u bë hapja në mes. Duke lënur një pjesë të madhe, ande i pa e hapur. Dhe më do ajo, do hapesh e fundit fare, në qofë se do realizosh. Sa e sigurt ishte që do ishin bërë studime apo do të thënë që do mbante patjetër. Patjetër. Vinin geolog, topograf të ndryshëm bënin studime të tokës kishte. Megjithatë brenda lagështia është e madhe apo lagështia është e pa llogaritur. Ja, nuk është edhe problem mbajtje, po tani të shposh një mal se është mal i thërë, do kesh lagështirë. Dhe betoni në atë kohë nuk ishe ta mund... Ajo pika që shikojmë atë lartë, zotik Pula, shikoni? Po. Që është? Është tuba e rimi? Apo... Jo, nuk është tuba e rimi, është diçka e ka bërë më mëra pa brigata i marës. A, nuk, është, ja, nga punime dhe më vonshme? Nga punime dhe më vonshme. Nuk ka lidhje me në fare. Kjo ka qenë gjitha zonë ushtarake? Zonë ushtarake, po. Sa e vështirë që të kaloje në të zonë? Punonin, do më thënë, ata që ishin punojnë... Ata që ishin punojnë, ishin me fletirje. Gjithë dhe për të kaluar dhe qoftë dhe në një person i zonës apo në një këshill apo në një kryetar kooperative ishte vështirë të hinte. Ishte shumë vështirë të hinte me lejen e komandantit. Do i thoshe posobllokut, kishte kalon kryetar kooperativës që paroi të hapi posobllokun për shumë për një rast. Në të kundërt do kalonin nga lart në Piluri. Nga rruga e vjetër. Nga rruga e vjetër. Ku ankoroheshin anije të ndryshme apo Ajo është bankina kinesore. Ajo është bankina? Po, edhe më tanë Porto Palermo, të bankina që kanë bërë kinesë. Po për depozitat e naftës, ku vendosë? Depozitat e naftës janë vendosur nga Kivën, tu janë 150 metrë me 200 metrë lartë, dhe një objekt tjetër në tunel. Janë të futura në tokë, thellë, rrëth 150 metrë, që shtenua të mëdhaja shumë, kolosale që janë, salduar dhe punuar në vend brenda në tunel. Depozita të tilla ka pasur edhe në poshtë Kalas, poshtë Kalas, Palermës. Po. Ajo është pikë e vjetër e ka pas marina për furnizim me vinin anijet. Furnizoheshin, vinin shkarkonin, mbusheshin depot. Ajo ka qenë si rezervë. Por ndërkohë e gjitha baza ishte e fortifikuar dhe për mbrojtjen kundërerore. Ishin të vendosur kundërerorë, cilët nuk lejonin që ose të paktën do të kundërpërgjigjeshin rast se avionët armik që nuk fluturuan kurrë mbi qiellin shqiptar do tentonin të bombardonin bazën ushtarake detare. Ku janë vendosur kundërerorët? Le të ndjekim materialin filmik. Për të shkuar tek Porta Veriore apo jo e tunelit, pasi ishin në vërtetësi të tillë, doqë këtu po shikojmë edhe katër pozicionime, të cilat kanë qenë për kundra erorë. Këto kanë qenë për kundra erorë, bravo. Topat më të mëdha që ekzistonin në atë kohë. Edhe janë me shikim në drejtim të korpuzit. Ishin gjatë gjithë kohës besoj të ndërkuar. Gjatë gjithë kohës kanë qenë atje. Të ngarkuar, kanë pas një roje atë që rritet stabil 24 orë.
edhe të tjerë në gatishmëri ke lartë ke ja kushte ajo ke kushte pe më lart ekualipti që reparti dislokuar. Besoj që gjatë brigadit këto janë më pozicionime të kundërerorëve më të këtu ka dhe në Lukov, domthonë në Sasaj, në Kapoqefal, Saran, domthonë në gjithë të zonën. Fillojnë që këtu që janë më të mëdhenj. Ka dhe në Qefal, në Karaboru, në nëjën atë këra, pra për Sazanit. Kryeshin prova, qitje? Po, bëheshin qitje. Bëheshin qitje të zakonisht vinin i bënin në borsh, që ka më distancë deti dhe i bënin në detin të korfuzit. Sa është nësia këture pozicioneve të kudrarorë? Janë 3 metrë, lartësia tire, me... Nëse janë të blinduar me të gjitha. Të freskët, brënda, mbuluar me kiloj. Shikon ku vazhdojnë baza që është hedhur për gjatëve dhe vazhdojnë këtu. Edhe delë nën bunker. Po mu për pa bunkerve delë atje. Porta e Veriut, në të vërtet që do të ishte porta nga do të dilnin anijet që hynin në brëndësi të gjirit, nuk u përdor kur. Nuk u përdor kur, sepse, si që rezultoj, a ishe projektuar pa kalkuluar mirë se si mund ndodhë. Pra, ishte një investim i cili nuk u përdor asnjëherë. Le të ndjekim se si e rrëfejmë. Pra, çfarë ndodhi realisht me portën e Veriut dhe pse ishte e pamundur që anijet dilnin në atë drejtim. Mirë, shohim edhe pak pjesën veriore të tunelit Porto Palermës. Shumë pak e kanë parë, në fakt, edhe nga ata që janë duke na ndjekur në përmjet televizionit. Mbas vetëm ata që kanë mundur të lundrojnë me mjete lundruese në këtë pjesë. Mbetet një, duhet të thënë që mbetet një kuriozitet për shumë, besoj. Edhe ajo birë e vogël atje, që është mbillur, u mbill përfundimisht, për të mos hirë më dallë vetë detit kjo këtu. Shikon betoni këtu. Po. Është shpejtë që ishte tuneli i vogël dhe komunikonin me Tirin Matias, e dilim këtu. Shikon sa se ka bë dallë vetë detit, gjithë ata gurët që janë rrumullak, që janë 1 metër mbi detin. Po. Në llogarit forcën e tij. Që ka detin. Forcë. Aq më tepër që duke qenë si ku pjesa e tunelit dallga për plasë takuan. Bravo, dhe betoni ka qenë me qoshe me cepa i ka bërë sigurt një lloj. Ai ka lëmuar po. Ai ka lëmuar forca. Po pjesa me cep që është betonizuar. Ati më thanë. Jo, pjesa këtu në kënd, në të djathtë të tunelit. Apo ashtu është. Kjo ka qenë dalli edhe ajo. Ishte dalli jo bllokuar. Do mbyll. Do mbyll. Pra ju mendoni që një nga arsyet që nuk mund të funksiononte ishte forca e detit. Forca e detit. Edhe gjatë verës, jo në ndimër që... Jo në ndimër që asë bësh fjallë fare. Se diskutohesh që polumarët, gjithmonë në qëse dhe punon të normalisht portat, me polumarët pastroje për një orë dhe funksiononin, me këtën. Ajo ishte shumë e parë realizushme nga polumarët. Asë me mjetët tjera s'ke si pastronë. Këtën? Edhe arritje, ajo që arritje. Si mund t'hapen dyrden? Ka asë një loj varianti, në që ose dhe nuk janë grasatuar me në teshat, ka dalur jashtë... Jashtë funksionit. Gjiri që u kryua ishte ideal për të kryuar një det të qetë dhe pa daut, qka mundësonte lëvizjen e lirë të mjeteve lëndruese, ndetseve apo siluruese. Por në dalit të tunelit situatë rezultojt të ishte një tjetër, e era si në dimër ashtu edhe gjastinës në ngrot ishte e fort, shka bënde që detit të ngrin të dalë këtë mdha. Hapja e portave në tila kushte ishte gjithnjë edhe me vështirë. Projektuese në fillim e ndimën e kinezve menduan që të ndërtonin një dalë këthyes, por kjo ishte dhe pika cilë shënoj një dështim të projektit. Thellësia e detit në këtë pikë është shumë e madhe, shka përkohon ishte një inisiativ thuajse pa mundur. Porta mbeti në këtë mënyrë krejtësisht e mbyllur dhe përbindës që për betoni mbeti gjysmak. Kostoja e veprës që nuk u shfrytëzua asnjëherë është e parafort me atë të tre hidrocentraleve. Sasia e materialit inert që është hequr nga mali, sasia e betonit që është derdhur aty, në gjithë gjatësinë e tij, por që përhapet si labirint në të katër anët, shpenzimet për materialet që vinin nga Kina apo vendet e tjera kapin shifra kolosale.
E pra, ishte kjo në një farë mënyrë historia e saj që unë konsiderova një prej veprave më të mëdha ndërtuara në vitet e komunizmit në Shqipëri, një prej atyre fortifikimeve ushtarake, padyshim jo e vetmja, por më e kushtueshmja me vleftën e gati tre hidrocentraleve të ndërtuara në veri me një kosto prej rreth 418-420 milion eurosh, megjithëse është gjithmonë një kosto vetëm e materialeve pa llogaritur koston e punës që konsiderohej fri dhe kostot e tjera që njihen sot në botë ose me një vleftë vetëm materiale prej 1.3 miliard eurosh, pra vetëm vlefta e materialeve që janë përdorur për ndërtimin e saj. Një vepër gjigande që u ndërtua për 20 vjet, një tunel prej 1 kilometri i gjatë me një lartësi prej 18 metrash, thellësi prej 11 metrash, është punuar në fillim, është hapur tuneli, pastaj është lëshuar uji në gjithë gjatësinë e tij. Pra thellimi i gropës është bërë si prej një dhe veshje me beton, si një tunel me një lartësi gati 30 metra, po të marrësh thellësinë dhe lartësinë, një vepër që shtrihet kilometra tërë tunele në dy anët dhe ambiente të brendshme prej 34 katësh, një vepër e cila ka mbetur për shumë vitesh ose prej që për ndërtimit saj jashtë syrit, jashtë vëmendjes së njerëz, jashtë syrit njerëz, por jashtë vëmendjes dhe objektivit të kamerave. Një vepër që siç ndodh gati në lehtësinë surrealiste, në momentin që mbaroi nuk mund të përdorej më, sepse pikërisht kur ajo po mbaronte, natyrisht përfundimi i saj u ngadalësua pak nga prishja e raporteve me Kinën dhe kushtet e vështira ekonomike të regjimit komunist, por pikërisht në momentin kur e mbaroi, pikërisht në momentin kur priste të fillonte të funksiononte në destinacionin që ishte përcaktuar, nuk arriti të vijë në funksionim. Nuk arriti të vijë në funksionim sepse lufta e ftohtë mbaroi, regjimi komunist u rrëzua dhe mbrojtja që konsideroi mbrojtja ose sigurimi ose fortifikimet ushtarake nuk vlenin më. Nuk vlenin më, gjithsesi mbas spotit publicitar ju do të ndiqni pjesën e tretë të emisionit, një pjesë një material filmik relativisht i zgjeruar që rrëfen historikun e flotës luftarake detare shqiptare në vitet e komunizmit dhe rënimin e saj. Do të jetë pjesa e parë e tretë të emisionit. Ndërkohë ju uroj natën e mirë dhe mirupafshim. Do rishihemi sërish nesër në orën 22:30 në emision të drejtë për drejtë lidhur me dhunën familje dhe rastet më të tmerrshme që kanë ndodhur në muajt e fundit në Shqipëri, duke e kthyer atë në një shqetësimet serioze. Le ndjekim pra spotet publicitare dhe mpas një material përmbledhës për historikun, shumë interesant, për historikun e flotës luftarake detare shqiptare në vitet e komunizmit dhe rënimin e saj. Ndërkohë ju uroj natën e mirë dhe mirupafshim. Popullore Socialiste të Shqipërisë. Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë. Vetë jetan. I morë të jetan në rëndë. Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë. Vetë jetan. Vetë Gushti 1945-ës është dita e krimit flotës luftarake detare. Megjithatë, kulmi i zhvillimit të flotës detare është në vitet 53-54, kur flota u paisë edhe me katra silurues, e më vonë edhe me dragamina, ashtu sikurse me anije të llojeve të ndryshme. Më 14 maj të 1955-ës në shkrim i paktit të Varshavës solli si pasojë për shpejtimin e modernizimit dhe kompletimit të flotës së Shqipërisë, sidomos pas vitit 57. Në tetor të këtij viti bëri një vizitë në Shqipëri ministri i mbrojtjes së Bashkimit Sovjetik, Zhukov, i fundit vlerësoi pozicionin strategjik të Pasha Limanit për të kontrolluar hyrjet në mesdenë ngushtësinë e Gjibraltarit dhe kanalin e Suezit. Flota sovjetike synonte të zgjeronte fushën e saj të veprimit dhe të krijonte baza të përhershme në mesdenë. Pozicioni strategjik që Shqipëria kishte dhe ka se takon daljes në det kuptohej qartë edhe nga efektivët e marinës në Shqipëri. Në fundën nëntorit të 1957-s në qytetin e Durrësit u zhvillua ceremonia e inaugurimit të brigadës së parë të nëndetësve. Katër nëndetësit e para arritën në bazën e Pasha Limanit në shtator të 1958-s.
Në 17 shtator 1958, në Nëndece u zhvillua ceremonia e uljes së flamurit të Bashkimit Sovjetik dhe në to u ngrit flamuri shqiptar. Në fillim të vitit 1960, brigadës së Nëndeceve i ushtuan edhe 8 Nëndece të tjera. Në 15 gusht të 1961-shit në bazën e Pashalimanit, mbriti për inspektim Enver Hoxha. Enver Hoxha në atë kohë përgëzoi letarët oficerët për qëndresën me çdo kusht në mbajtjen e Nëndeceve luftarake. Tani e luftarake u mbajtën, por a u përdorën dhe u shfrytëzuan ato? Pak ose as pak. Një nga qëllimet për të cilat regjimi komunist asnjëherë nuk e kishte menduar se këto anije do të përdoreshin, ishte emigrimi jashtë Shqipërisë. Jashtëzakonshëm i regjimit komunist asaj kohe për të fortifikuar çdo anë e kënd. Shenjat të pariparueshme të cilat janë ende prezente. Male dhe lugina të tëra të veshura me beton. Qindra mijëra njerëz që kaluan jetën e tyre duke ndërtuar këto vepra të pashfrytzuara jo vetëm për kohën kur ndërtuan, por mbi të gjitha edhe në vitet që jetojnë.